Çdo histori legjendare përfundon duke rënë prej një shkallë të lartë mitologjizmi, të paramenduar nga subjekti i saj dhe në duart e kronistëve të më vonshëm, duke dashur të imponojnë mitet e tyre si përrallat e jashtëzakonshme. Në të gjitha biografitë e historisë, pak janë më të jashtëzakonshme se ajo e Muhammed Aliut, askush i shqiptar që skicoi rrugën e tij nga errësira për të bërë babai i Egjiptit modern. Pasardhësit e tij do të sundonin vendin deri në vitin 1952 dhe ai do t'i kishte mbushur 250 vite këtë të hënë, nëse nuk do t'i dorëzohej pleqërisë në vitin 1849. Por nëse askush nuk e largoi veten nga çizmet e veta si Aliu, pak kush ka qenë subjekti një mitologjizmi të tillë. Madje edhe faktet elementare të jetës së tij janë në pikpyetje. A është vërtet kjo e hëndit lindja e tij e 250? Apo Aliu thjesht zgjodhi datën për të forcuar markën e tij personale si Napoleon Bonaparte i Perandorisë Osmane, i cili gjithashtu do të ishte 250 vjeç këtë vit? Mehmet Aliu ishte babai themelues i Egjiptit modern në fillim të viteve 1800. Për më tepër, nëse gjeni ndonjë histori të shteteve moderne arabe, do të zbuloni se ata shpesh i kushtojnë dy kapituj atij dhe pasardhësve të tij, të cilët sunduan Egjiptin deri në vitin 1956. Ai vetë dhe fëmijët e tij janë merita për modernizimin e Egjiptit dhe duke ngritur pozicionin e arabëve në botë pas degradimit të shekujve nën sundimin osman. Në një moment, Mehmet Ali ishte në prag të marrjes së kontrollit mbi domenin osman. Ai u ndalua nga një flotë e përbashkët britanike dhe franceze duke kërcënuar në aventurat e tij në Liban. Arabët e shihnin atë si një shpëtimtar dhe një përparimtar në lidhje me zhvillimet ekonomike nga të cilat ata përfituan, veçanërisht në prodhimin e pambukut dhe rrobave. Por si arriti ishin një shqiptar të ushtrojë një fuqi të tillë në një tokë të huaj? Muhammed Ali ose Mehmet Ali lindi në atë që sot quhet Maqedonia Greke, një tokë shqiptare. A i shkoj në Egjipt si komandanti i dyti një kontingenti shqiptar në ushtrinë Osmane që u dërgua për të rivendosur kontrolin Osman në vakumin e pushtetit që pasoj të rheshen e francesve, të cilët pushtuan Egjiptin nga 1798 deri në 1801. Nga një përzierje e fushatave ushtarake dhe intrigave të zhdërvjeta politike, Muhammed Ali u vendos si wali, guvernatori i ri i Egjiptit. Edhe nominalisht i lidhur me sultanin, ai ishte në praktik një sundimtar i pavarur, i cili themeloi një dinasti që zgjati deri në vitin 1953, kur Gamal Abdel Nasser shpalli Egjiptin Republik. Ashtu si shumë sundimtar të tjerë të mëdhenj në historinë e lindjes së mesme, forca e tij u përforcua gjithashtu nga pamëshirshmëria dhe mizoria e tij. Veçanërisht, në fillim të sundimit të tij ai eliminoi fuqinë e mamlukëve, kur i ftoi ata në një fest në Kairo, pas së cilës ata u masakruan. Duke qëndruar në kështjellë, me pamjet e saj të mjekut ta përtej Kairos, deri te piramidat në Giza, mund të shihni vendin ku ndodhi, poshtë mureve, në rrugën e ngushtë që të çon nga kodra te porta e kështjellës. Ndërsa ata ecnin drejt portës, ajo u përplas nga disa prej shqiptarve besnik të Muhammed Aliut, të cilët më pas vazhduan t'i vrisnin. Kam gjetur ndjenja të përzjera mes egjiptianëve të cilët kanë folur për Muhammed Aliun. Disa ishin të gatshëm të pranonin rëndësinë e tij për Egjiptin. E për disa të tjerë, ai ishte vetëm një nga një varg i gjatë sundimtarësh të huaj që shtriheshin për më shumë se 2000 vjet më parë, përpara marrjes së pushtetit nga Naseri. Sipas mendimit të tyre, sundimtari i parë me të vërtetë egjiptian që nga kohrat e lashta. Naseri ishte heroi i këtyre njerëzve. Mbreti Faruk, i cili u rëzua nga revolucioni i Naserit në vitin 1952, ata e cilësonin si një të huaj të korruptuar. Hysni Mubarakun, e rëzuar së fundmi, ata e konsideronin edhe më keq. Për më shumë, Muhammed Ali ishte interesuar më shumë për madhështinë e tij personale sesa për atë të Egjiptit. Në të vërtetë, ai moli Egjiptin për fondet e nevojshme për reformat e tij dhe përvetsoi pothuajse të gjithë tokën egjiptiane. Dhe që ishte i huaj, ishte e dukshme në më shumë vende sesa vetëm dizajni i xhamisë që ai ndërtoi në nder të tij. Gjatë gjithë sundimit të tij, turqishtja, jo arabishtja, ishte gjua zyrtare e oborrit të tij. Dhe bashkuesit që e takuan dëshmuan se
ndërsa ai fliste turqisht me kompetencë, e vetme e gjuhë të cilën e fliste rrjedhshëm ishte shqipja. Megjithatë, historia e tij ishte jashtëzakonshme. Se një shqiptar, një njeri nga një kombi vogël, në atë që për shumë është një cepi i errët i Ballkanit, erdhi për të dominuar dhe sunduar një pjesë të madhe të lindjes së mesme dhe hodhi themelet e shtetit modern egjiptian.